Katedrali është në shtjefni në Shkodër përjetoi një mbrëmje të veçantë në antik ngujtë e organos, instrumenti të privilegjuar që shoqëron këngët liturgjike. Koncerti erdhi në kuadër të 50 vjetorit të shugurimit meshtarak të Imzot Angelo Masafrës. Të pranishëm ishin autoritetet civile dhe fetare. Të shumta janë momente që kanë shënuar jetën gjysmë shekullore si meshtar, por arcipeshkvi veçon vitin 97 si njërin prej tyre. Janë shumë gjëra të është vështirë të kujtoj diçka, por kujtoj kur kam marrë herë parë në Shqipëri, kur kam marrë kemi qenë ta bëjmë njës me entuziasm, kemi bërë problemet të madha, kemi qenë me një të shtatë, ka shumë gjerë për të përmendur, vërtet, atë vitë ka qenë shumë i të mershë, por Zoti ka qenë me ne. Po kam qenë shumë gocintarë, jurtë, po Zoti ka qenë me ne. Arqipesh Vijar, shumë i diocezës, im Zot Gjovani Peragjine, falenderoj Masafrën për vitet e misionit të ti. Në përmjet të notave të këtyre pjesëve musikore, dëshirojmë të ingrejmë Zotit një himn lavdërimi për dhuratën e thirrjes së im Zotit Masafrën, për dhuratën e shërbesës së suaj baritor në Shqipëri dhe mbi të gjithë në këtë diocese si bari. Mjeshtri Gianvito Tanoja, një muzikant me formim të gjerë, ishte ai që inauguroi zyrtarisht organon elektronike që do të jetë në funksion për shërbesat liturgjike në këtë katedrale. Ai dhuroi për minuta të tëra tinguj të veçantë muzikor për të pranishmit.